Banesat e dy shkrimtarëve të njohur shqiptar Ismail Kadare dhe Dritëroa Golli do të kthehen në shtëpi muze. Kryebashkiaku Erjon Velia gjatë prezantimit të investimeve dhe projekteve në njësi numër 9, u shpreh se Tiranës do të shtohen dy shtëpi muzeale. Shtëpinë e shkrimtarit të madh Ismail Kadare tashmë e kemi shpronësuar, pra ka marrë bashkia për ta kthyer në një muze. Jemi të gatshëm ta bëjmë këtë dhe me familjen tjetër të Dritërorit, për të siguruar që ajo pjesë e njësisë nëntë përfiton dhe nga një zonë muzeale. Pra ne duam që ta rikonstruktojmë gjithë atë pallat dhe ta kthejmë në një vend të aksesueshëm, siç është bërë me shtëpinë e gjetheve, siç është bërë me shumë ndërhyrje në Tiranë, dhe besoj që dhe njësisi ka hije që një ndërtesë ikon sot ritransformohet nga bashkia dhe kthehet në një zonë muzeale, besoj e kompleton të gjithë shëndisjen që i është bërë unazës vogël, edhe le të themi porta hyrëse për në njësinë nëntë edhe në këtë pjesë të Tiranës. Gjithashtu kryetari i bashkisë tha se tashmë qeveria ka marrë vendimin për rikthimin e linjës së trenit, pranish stacionit të vjetër, dhe se tashmë Tirana do të ketë një tren elektrik. Ne do të rikthejmë trenin në Tiranë, ku ka qenë stacioni i trenit. Kemi zgjedhur një lloj treni, hibrid, do thotë që treni punon me karburant pasi lë Tiranën, po sa hyn në Tiranë punon me energji elektrike. Treni elektrik do të jetë një risi për Tiranën, pasi do të përdoret për herë të parë në kryeqytet.